Rikëthejmë tani drejt për drejt në Ora News, ma mua në studio është zoti Altin Aziza, ja i është dretor ekzekutiv i Qendrës për mbrojtjën e drejtave të fëmive, në Shqipërim ishtë e vini në Ora News. Prej ditë është mediat, por edhe opinioni publik është i shqetsuar dhe po debaton për rastin e Alvin Berishës, një fëmi që nga informacionet që kemi ndodhet në kampet e ISIS mm -hmm. në, në Siri. Se pari do t'ju pësë, qëfar informacioni keni më tepër në lidhje me, me këtë fëmi? Që në fakt, informacioni që ne marim janë, do thoshe nga rrugë të ndryshme, por nuk janë rrugë zyrtare. Uh, dhe një ndër shqetsime në fakt që në kemi është që nuk u ka një informacion të sak nga rrugë zyrtare. Dhe kur themi rrugë zyrtare, dhe thotë si nga ato që mund të jene për mjetë ministrisë jashme, pashu e dhe në përmjeta të që mund të jenë institucione uh, të siguris, si që mund të ishte shishi, apo dhe organizatet të tjera të shqeri shqiptar që mund të kënë informacion të klasifikuara. Kë që në këta aspekt është për të shqetsuar që ka munges informacionin nga këto institucionet, dhe që mësë shumë të informacionin vinë përmjet mjetë të rukë familjare, ose përmjet mjetë gazetarëve. Gjë që të regonë faktikisht që me gjduket, ka akses më të gjërë media, gazetarët, dhe shëqatat humanitare që janë në, në, funksionet të teritorë krasuar me autoritetet shqiptare që në fakt du të ishim prezent atë. Uh, kemi të bëjmë me një rast vështir të vështirë, për shkak se kampet ndodhen në zonë lufte, një pjesë e teritorit kontrolohet nga kurdët, është ofensiva turke aty, apo ka një ngërç në punën tonë diplomatike, në punën e shtetit shqiptar, dhe është bërë e pa mundur që të grumbullojt informacioni. Shiko, uh, sepse ka pasur shumë komente gjatë dhjesë, dhjesë me në televizionin tuaj edhe në disa mejdet të tjera, në qovë se kjo është pun diplomatike ose jo. Në bindjen ton nuk ka nevoj tjetë pun diplomatike. Pa diskutim që diplomacia luan rol, por uh, ne mendojmë që është përtej te diplomacis. Do thot që në zonat në fjallë janë prezente njësër organizatash humanitare. Shqipëria vetë ka prezente njësër organizatash humanitare, dhe të cilave janë prezente dhe aty. Dhe për më mos arrojmë që bëtë fjallë për uh, një zonë e cila është në konflikt për për momentin ka një arpushim. Kjo dhe të ishte periuda e artë për shtetën shqiptar, për zyrtarë shqiptar, dhe këtu nuk përja shtoj asë shërbimet e siguris, të cilat mund të ishe vendosu në kontakt si me autoritetet turke nga një ranë, pra mos mosarëm që ka të bëjmë një piesë e mirë, pra ka të bëjmë autoritetet turke, a dhe me autoritetet kurde të cilat kontrolën atë piesë teritori ku ndodhe në të kampe. Kampet nuk janë ISIS, më në të ISIS, janë kampe të, dhe themi të, të kurdve, të cila sigurisht më brojnë për e tyre. Uh, dhe aty ka disa dhe kampesh, që janë për familjet, ku bëhet fjallë edhe për uh, Alvinin, për dhe disa fmitë të tjerë në fakt, si që ka dhe kampe ku ka persona që ka një qënë të ajsis, të cilët nuk bajnë dhe të rrimisht për familjet të tyre, sepse kërkojnë një sigurim më të lartë. Pra bëhet fjallë për disa dhe kampesh janë në të zonë. Pra kemi disa fmi që mbajnë në këto kampe? Si burimeve uh, tona, duhet a them që janë pa konfirmuar, janë një disë dhe 50 fëmi. Uh, Thënë të kam pa konfirmuar, sepse uh, dejta një të pakëtën egziston një listë cilën ne kemë parë me 30 emrat fëmive, por një pjesë e këture fëmive thuë që kanë lindur dhe kjo është ka ku pëse që mund të jenë dhe një 50 fëmi. Në fakt, ka, një, Shqipria, ka një pretendim se këta mund të konsiderojnë dhe si robër lufte dhe është e pamundur për shtetin shqiptar për të negociuar me forcat kurde. Jo, nuk është. Që të marrësh statusin robër lufte, dhe thotë që ti je luftetar. Gjithë dhe thot, në qosë unë shabajtë në Siri, unë dalova, u arestova, u bërgosa, unë atëmatikisht për të sojate që, që konventat e Gjenevës për caktojnë për saj përke statusit të robit luftës. Rob luftë e meren vetëm ushtarakët, jo familjet dhe në asë që mënyrë fëmijët. Këtë kjo në grasin konkret ka vetëm një konvent që prejkë, që është konventa për dretat e fëmijës. Dhe konventa për dretat e fëmijës është në të rushme, si për shtetin shqiptar, ashtu e për shtetin turk, ashtu edhe për, dhe thënë dhe për atë nuk në basë në rakë në komëtarë në Konsejës shtetë, por le themi për atëj që zotron që është përgjegjës, që është zona kurde. Ata kam pranuar në gjdo moment të uh, respektojnë konventat dhe pra ka kampe, se për ndusha mund të shëndonë dhe Max Akra, pra të qëllim. Kështë fakti që ata janë përmbajtur, do thosha, si konvenet të Gjenevës, a shë konvenet të Gjenevës, a shu do thosha, trajtimit të fëmime, të regojnë që në fakt shtetë shqiptarë nuk ka informacionin e duhur, që do thotë nuk u ka asë prezencen e duhur në këto zona. Kështë do thotë që ka nevoj për një qasje kompletëre, nuk bëhet fjalë për uh, moskesh dialog, dialog të mund kesh, Pra që kosa shtetë bëjnë dialog me terroristët, jo më me një shtetë pretenduar, por që si të qoftë e ka një kryë qytetë, në atë kryë qytetë shumë e letë fluturosh, ka fluturime që edhe një qytetar shqiptar mund pra të shkojë pra për atë qëllim, që o thotë është tjeshtë qështje gjetje mënyrave dhe qasjeve të reja për kundrekti probleme. Kështu si e shtroni ju duket, si është një qështje vullnetje, i qeverisë për të zhidur. Kështu, unë mendoj që është qështje vullnetje, unë mendoj që është vullnetje, pa diskutim. Më thënë, uh, unë mendoj që shërbimet uh, sekrete shqiptare prej kosh mund këshim bajtur. Shërbimet diplomatike sekrete dhe ato prej mund të ishin qasur dhembit gjitha që thash, edhe si ku mos dëshë i Shqiptar, ti përdo këtë mënyra, ka organizata humanitare që veprojnë. Nga kry që kuqë në komtarë që veprojnë në këtë zonë, a shu edhe organizata që janë specifikisht vetëm për fëmijët, të cilat në shumis në rastet e din ku janë fëmijët, në cilin kamp, kush është përgjegjës i kampi dhe kush ma përgjegjësi për fratë për kamp. Rasti Alvin Berishës kanë zjerë në pa edhe një problematik me fëmijët të cilët janë larkë prinderve në vendet tjera ka Shqipëria një problem me fëmijët në mënyrën që nuk ka strukturat posaqme për t'i gjurmuar dhe për t'i ndjekur kur janë jashtë teritorit? Në fakt, nuk është qështje aq e strukturave të fëmijëve, se sa është një qështje e strukturave të mbrojtje, sigurisë, dhe këtu futën pas këtime dhe pjesa monetare dhe diplomatike. Strukturat e fëmijëve, pa diskutim që mund komunikojnë vetëm me ato që janë të konzura shtetët. Pra, le themi në qëse ka një agjensi komtare për përfëmijë në Shqipëri. Ata njohin dhe kjo është pa diskutim një kufizim, vetëm ato që janë autoritetet e njëra shtetërore në gjdo shtetë, në mos në nivel e Europian. Kështë në rasin konkret dhe të ishe shumë e vështirë për ata për të marë informacionit e me këtë qështje. Jo më kotë po insistoj që Shqipëria ka patur dhe ka, ka patur eksperienca edhe të tjera të përafërta dhe ka patur negociatorës shqiptarë me eksperiencë të njohur bile që janë pjesështë e shqiptarës të kësa ditë, që kanë vajtu, kanë negoci... negociuar dhe kanë këthyrë edhe rob luftet, të mi fillët i kanë këthyrë në, në, në Shqipëri. Jo më raset humanitare, si që është raset i grave dhe fëmive që nuk kanë qënë luftetarë në qosë dhe, pra dhe, dhe këshin qënë luftëtar, pra këta fëmi dhe këshin në këshin qënë fëmi të armatosur dhe që janë kapur në luftë, gjë që nuk kanë dodu shqyë zotit, atërë, pa diskutim edhe ata mund të qushin robë luftë, po dhe pra ta, si tash, ka një konvent specifike që që uh, regulon këtë qështja. Në fakt, duke si ka një qasje tjetër të autoritetave të Kosovës për të këthyër jo vetëm ata që kanë marë pjesë dretë për dretë në luftë, por edhe fëmijët. Mm -hmm. Në fakt, Kosova uh, u atëre për inteligentë në mënyrën se si juqasën të pakte një prej kampeve, ku kanë pasi nëmër gëgjat të lartë grave dhe fëmive. Dhe ata bërën 24 orës që transportuan që të gjithë. Por, ishte dhe pak me fatë, sepse nërko forësat Amerikane ishin aty. Forësat Amerikane janë larguar që dje, uh, më dhe nuk janë më prezente në këtë pjesë të pakte në uh, ku, unë shpresoj që konflikti të mos afrohet, Uh, sepse në momentin që konflikti afrojë dhe flasim konflikt me disë kurdve dhe uh, qeverisë turke dhe forca armatosa turke, pa diskutim mjeta e të gjithë personave vendosët në rezik. Vendosët në rezik e pare sepse sigurisht që uh, forcat kurde nuk do kujdesëm për fëmijet shqiptarë, se në fund të ditës do kujdesëm për, për fëmijët e tyre. E dyta, bindja jonë dhe shkakup se i ndërguan një letër të apër kërministrit, është që Shqipria ka një mardhënje të provuar prej vitesh me Turqin, pra jo vetë me këti qeveri, po dhe më përpara, para, bile edhe në kod komunizmet, pra të pun ka pasu mardonje, dhe thosha vërtet shumë iqësori. Që dhe thot, edhe sikur Shqipëria të mos ketë kanalet e dura, personat e dur, që mund të qasën në këto kampe, ose mund të qasën edhe qeveris kurde në, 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 në Erbil, pa diskutim ka në përmjetë Turqisë, mundësi që të negociojnë këthimin e këture fmive dhe grave, sepse bëhet fjarë për grave fmive, Ka Shqipria probleme me legislacionin duke pasur parasysh rastin e fëmive të tjerë të cilët shkojnë jashtë vendit të pashoqëruar nga prindrit dhe qojnë nga aty nga prindrit për të vazhduar shkollën për shembull, mm -hmm. për të qëndruar në kampe të ndryshme, në qendra të ndryshme rezidenciale, për të pasur një fat më të mirë, por ata janë jashtë kujdesit prindëror. Çfarë në fakt bëre më që më ma, ma, ma të falenderoj që më pyetë për këtë çështje që sepse është një ndër shqetësimet që ne kemi për sa përket fëmijëve në Shqipëri. Dhe është evidente se mos për moshën e adoleshentëve, ku prindrit i marrin, i shoqërojnë, shkojnë deri në stacion më të afërt të trenit, Uh, një në aeroporte, sepse duhet një vënd që ka policidi që mund të kontroli në është pak me vështirë. Uh, po le themi në stacionet treni ose në vënde publike ku prindi qëndronë prezent dhe i sa policia vjen e ndalonë, se nuk mund të areshtoj, po le themi e i gjenë fëmijën dhe prindi largohet këtëhet për në Shqipëri. Ne kemi padu disa raporte të tillas, të mos në Itali, nga janë raportuar dhe nga Ministria e Brëndshme Italiane, si shqecim që Shqipria dhe pritë Shqiptar kryen këtë fenomen. Uh, dhe duhet të kuptojmë, e para duhet të kuptojmë një është dëshpërimi i një prindi që me duartë të veta, e lefë mirë në adoleshentin, duke me duartë që jetesa e ati ose asaj duhet tjetë shumë më e mirë Një në, Itali, në, Shqipri, një shkoll, në një kamp refugjatës në Itali, se sa që të ishe në Shqipëri, në një shkollë, në një në shpin në e vepran familjes. Do thotë që me se sa të dëshpëruar janë qëtëtarët, kur vjen puna dhe para për këtë qështje. E dyta, uh, fatkesisht dhe kjo është një mesaj që dhe themi prinderve, jo të gjitha dëleshen të, të trajtohen mirë. Dhe ne kejmë patur raporte të dhunës seksuale, të dhunës fizike, ke ishtë të miturve, shqiptarë, djemë dhe vajza, në kampe, sëpse kuptojë që dhe të marë shtatës në azilantit, duhet të qëndrosh në një kamp. E treta që përbën shqetsim për neve është që pavarësisë e ne kemi kërkuar disa përshtati ligjore, ose disa regula të kalimit të kufirit, Uh, ende nuk janë kryrë këto gjo. Këto gjyra. Qfarë dy të ndonë në të vërtet është që në qofë se unë si altin dalë me fëmijën tim dhe a i fëmi nuk mund dhe të dalë pa prezencën time. Pra, uh, duhet të shënohet në sistemin tims që altini ka dalë me fëmijën. Dhe në momentin që unë këthejmë në rinës, kur do në qofë se këthejmë me fëmijën atëre, kuptojë pronisë policizu të vendosë një kryqë që u këthejmë me fëmijën, momentin që unë nuk këthe me fmir, atyre automatikisht do të dalë një, ne i themi një gjënë tonë pak, një flamur, pra një, një shenjë kuqe, që ta alertoj, pra ti ti jap një sinjal për unësi policis për ta pyetur personi ku mija juhe. Që ne glizhojët në këtë, pëse nuk zbatojt një gjëtil nëse është qëtësimi që ndronë dhe është ngritur? Shiko, nuk mundëm dhe, dhe duhet të pyesim institucionës, shtetërore, Ministrinë e Brëndshme, Pse nuk e ka kryrë këtë gjë, por është, është një gjë që sigur që në Itali raportojnë diku mbi një mi fmi në vitë të cilë kërkojnë azil dhe që sigurisht mënyra më, më standart tashmë pra atë, është më vajtjes në një stacion të rejnë ose një vënd publik ku prindin telefonon dhe thotë që i gjitha një fmi këtu. është fmi a vetë, por ndëko është që sigurohet që policia ka ndaluar personin. Duhet kemi një trajtim posaqëm, ligjor dhe ndëshkim për prindrit që a, e bëjnë një gjithë të tjilë? Pa diskutim, kur prindrit këthet në, në Shqipëri? Nuk, më dhe në dhër, trajtimi ligjor për qështën e prindit është e zgjidur, sepse kjoj quët braktisje e fëmijës. Braktisje e fëmijës është e përfëshirë, si në kodin penal, a shu e dhe në kodin e familjes, që do thotë prindi u mbetë përgjësim prindërore për posë ndjekes penale. Ajo që duhet të bërë është zjetë teknike. Zjetë teknike do të ishte që në momentin që njëra kontrolët pasaporta në rinjës dhe shnohet në sistemin tims, se këshu që e sistemi, që ka në kufi, që altin hazize ka dalë me fëmijën e vetë nga kufiri, në këthim nuk të kontrolon nuk të pyet kush, pse ose ku është fëmija jotë? Në në qovë se, a, kjo duhet bërë detyrushme, që në gjdo moment, dhe pra në që mund, thajmë që mund këtë disa regullime ligjore, në gjdo moment që prindi gjëndet pa fëmijën që duhet a kishtë me vete, ose prindi kur ka longu firin duhet të regoj që këfëmi, po shkonë, sepse do ndjekë shkollën, dhe të kontrollojnë dokumentat e shkollën policia ka të drejta kërkoj këtë gjë. Policia ku fitarë të gjitha ka të drejta kërkoj këtë gjë. Dhe automatikisht, pa diskutim kjo lufton edhe atë që do të ishe migracionin palishëm, sëpse tash në rrasin konkret këtë një të bëjmë me një form të migracionit palishëm. është kjo një prirje apo është janë në rrasë të sporadika jen, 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 këtë? Êshtë prirje. Êshtë prirje. Po të shikojmë numrat e fëmive në Italië. Uh, janë mbi një mi fëmi që raportojnë gjdo vitë dhe kemi 200, mos nga boj, 23 fmi në Britaninë e Mada. Mendo, si mundet gjithë këta fmi të kalojnë dhe të hynë ilegalisht në Britaninë e Mada, ku kërkoj dhe viznë në ko. Pra ka një rjetë të organizuar, dhe jo më kodë Britania thotë që ose i konzorën këta si fëmite trafikuar, sepse pavarësisa ta shumica në fakt nuk shkojnë për trafikim, që të kontrabandim, por fakti që jam paguar shumë më ramëndë dhe prindrit duan të i dërgojnë fëmijet e tyre një vënd europian, sa ty e shikojnë zgjidhjen, pa diskutim konzorën dhe kjo një formë shqyzime të fëmijeve dhe trafikimit sigurisht. E qartë, me qënë jemi këtu qëndra që ju drejtoni ka kërkuar prej kosh edhe mbyllje në disa qëndrave rezidenciale për fëmijet jetim, nëse ato mbyllen, cila është zgjidja? Zgjida është, uh, kemi pat disa diskutive ministrin në Ministrin e Shëndërsi Zembrojë Sociale. Uh, ata kanë përgatitur një plan, në nuk e kemi parë, për sosin do e ndajtë së shpejti, ka përgatitur një plan të mbyllje së këture qëndrave. Ideja mbyllje së qëndrave është që fëmijet të shkojnë në familje kujdestare familje kujdestare, e thënë më thjesht të ti ishte familje të cilat shteti i paguan dhe i paguan në gëgja mirë, në rrasën konkret nuk paguan a i sa shduhet, dhe kjo është argument që ne kemi që ndërkot duhet fuqizuar në sistemi i, i kujdesit alternativ. Uh, jashtë është që ti e paguan, familje dhe paguan në gëgja mirë që të kujdeset për fëmijën, Dhe kuptohet që këta prinder janë prinder e para të trajnuar, e dyta të vetuar, pra ka një proces vetingu edhe për prindit. Pse? Sepse mund të kesh një baba si në që janë dhe pedofil, ose janë të dhunë shumë dhe sigurisht nuk i shumë bëjmë një qënë së fëmijës. Momentin që i kanë kaluar pra të gjitha këto kontrole, shteti me përsi për që të paguaj dhe ndërko, si prindër, këta monitorohen gjdo javë dhe gjdo muaj e para për vazhdimin e shkollës të fëmijës, rezultatet që ka fëmija, dhe kuptojnë si jene negativë ose pozitive. Në gjdo moment, në qosin një shërbim dhe një, një administrator social, shikojnë që këta prinder nuk japin kontributin që duhet dhe që pritet për shqytetit një fëmive, atërë sigurisht që fëmija ju meret dhe i kalon një familje tjetër. Familjet kujdestare sot janë këthyrë në shpëtimtare e para të fëmive jetim, sepse uh, një familje kujdestare bas një ose dy vjetësh ka të drejt të birësoj, dhe sigurisht në gjohë sa ta kanë aftësi, pse jo më se mirësojnë këtë fmi, dhe dyta fmiët rritën një ja mendis familjarë, pra nuk rritën në institucione, ku tendenza ka qënë dhe do tjenë gjithmonë që fmiët të abuzohen, nga abuzimi fizik, të negligenca dhe të abuzimi seksual. E qartë, një tjetër qështë e është aji projekt ligjit për rinin, ka disa propozime ju, këni pasur edhe akuzan ndaj i kuvendit që nuk janë marë parasysh, qëpar ka ndodur në fakt? Qëko në fakt, që e a ligjit rinis është një diskutim i vjetër dhe është këtë një diskutim të mërzit shumë. Të mërzit sepse kemi përbal një palë si që është qeveria shqiptare dhe Ministria e Rinisë, asë konkret, të cilët me kokëfortësi vazhdojnë ende të mbrojnë një draft, i cili e para është një draft shumë i dobet nga në e dyta në 3-4 momentet të ti vazhdojnë ende të përbëj rezik për shkelet ligjit e para dhe e dyta sigurisht për të marë ose për të vendosur në në kontrol shëqërin civile. Po të marë një ras konkret, kryojët, si pas ligjit, kryojët këshili kombëtar i rinisë të gjitha organizatët që zgjithën në këtë këshilë, zgjithën me nga ministre. Nuk u ka në një vënd demokratik që një ministrë këtë drejtë të, drejt të, të zgjithë organizata. Pse? Sepse ministrë është në pozicion politikë, ministrë është në pozicion edhe ekzekutivë, dhe pa diskutim edhe për të ruaj reputacionin e ministris. Nasi në asjen mund të botus nuk i besojt ministrit ke gjë. Pse? Sepse tendenza për të shkelur ligjin, tendenza për të pasur zërat pro, pra të i zërat kundër, edhe në fundë mund demokratike mund të egzistoj, sepse në fund të ditës njerëzit mund të këndë interesat në ndryshma. E një taj gjë vendoset edhe në nivel lokal, pra kërëtarën e bashkive do të këndë të drejtë thonë, ti, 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 hajde një, se një mishte, mish, shokte, mi, e tjere, tjere, tjere dhe e treta kryohet, ose mësa kryohet mundësia që ministria të zgjedhë dhe një organizatë të vetme si partnerit të drejt për drejt të saj, duke i thënë të gjitha organizatët të tjera, unë e kam zhjetë partnerin direkt, nuk kam nëve për juve. Në këta aspekt do thotë që kemi, dhe ne vazhdojmë të themi më zëtë largë, e para shkeljet të të drejtave të njëriut, që do thot në fund të ditës gjdo person ka të drejt të organizohet, dhe shteti nuk ka për dhe tyrë të zgjedhë, e dyta asë kush nuk mundet kufizoj të kufizojt të drejtat e mija personale dhe kushtetuse me një akt, si që ishte vendimi i një ministri, i cili në fakt është nën kushtetutën. Kë në këta aspekt në vazhdojmë të themi që ligji ka probleme të përputhjes me kushtetutën dhe mund të këthet të burim të shkeles në ratë njëri Janë këto përpjekje për të kontroluar fondet që vinë dhe këtyre organizatave? Jo, nuk besoj se si ka të bërë me fondet fare, sepse vetë shteti kërkondja fondet të organizatat. Unë them që shteti shqiptar, qëvëria shqiptarë aktuale, është friksuar aqë shumë nga protesta e studentëve, sa përfundimisht në mënyrë më të, pa në basi jo të duhur, për të thosha edhe është, është pak shumë amatoreske, që uh, mënyra se si e gjenë zgjidhin është përmjet mjetë kontrolit. Nga da tjetër harojnë që shiko, edhe së kërë 20 organizata, dojnë 20 tjere, 30 do 20 të tjerë, 30 të tjerë do të qajnë zërinë. Kështu që asnjëherë nuk do të kenë mundësi për të kontrolluar zërin e organizatës qeveritare, aq më shumë të studentëve. Pse studentët që studion 3 vjet, 4 vjet, vjen një grup i ri mbas atyre. Mund të kontrollosh ta këta 10, 20 sot, po do kesh 20, 30 të tjerë nesër, dhe ata vinë shumë herë më të edukuar, më të arsimuar dhe që kanë më pak frikë nga shteti se çmbase, çmund kanë këta sot. Kështu që është një strategji thashë shumë amatore, shumë fëminore, Me gjitha të mendoj që protesta si duket i, i ka trëmbur pak njerëzit, së mos një qeverin dhe mendoj që hajtë po kontrolem këta që po mundemi i kësa herë. E qartë. Falem dhe rritë që azir, sot ishtë në ora njësë.